Partia Demokratike Shqiptare mbrëm ka qëndruar në Ladorisht, Velesht, Koroshisht dhe në Ohër. Partia Demokratike Shqiptare do të angazhohet që të inkurajojë zhvillimin e zonave industriale përmes mbështetjes dhe financimit të përpunimit të planeve urbanistike. Në të njëjtën kohë, do të angazhohemi për transparencë në subvencionim të investitorve të huaj dhe vendor, tha Mendullthaçi, i cili vlerësoi se platforma e Partisë Demokratike Shqiptare është zgjidhje e problemeve që ka prioritet të rimëkëmbjen ekonomike. Kjo e keqe e shkatrimit të ekonomisë tonë, nëse fatkeqësisht nuk e ndryshojmë situatën, do të vazhdoj. Po urgjenca e kësaj ndihme ekonomike nga ana e buxhetit të shtetit është rritur shumë, sidomos pas pandemisë virusit. E di se do të fitojmë këtë betejë dhe këtë luftë bashkërisht. E di se një pjesë e njerëzve mund të kalojnë këtë smundje, fatmirësisht, në asnjë pasojë, një pjesë e vogël mund të kenë pasojë, fatkeqësisht, po populli thotë, zakonisht, të këqijat nuk vinë vetë, sjellin me vete dhe të këqija tjera. E keqja e ardhshme e virusit është dëmi ekonomik që na shkaktuar neve, familjeve tona. Ju e shihni çdo ditë në vendet ku jetoni se duke filluar nga çajtoret dhe kafeterit e deri te biznesi i madh i shqiptarve janë të dëmtuar tashmë 4 apo 5 muaj. Duket nga informacionet që kemi se kjo situatë do të vazhdojë edhe më tej. Dhe për këtë arsye duhet zgjedhur një parti dhe një lider i cili ka plan që përveç luftës të fortë, fuqishme, profesionale ndaj koronavirusit, t'i shërojë shumë shpejt edhe plagët e idarës dhe ekonomisë shqiptarëve. Dhe kjo, faleminderit, dhe kjo do të ndodhë që në muajin e dytë të qeverisës PTSH-s. Lejoni muajin e parë ta shfrytëzoj 24 orë për aspektin profesional se jam mjek, t'i stabilizoj spitalet, t'i stabilizoj kuadrot dhe të vazhdojnë ata luftën profesionale për të mbrojtë shëndetin e popullit tim dhe muajin e dytë të gjithë funksionarët që do t'i emërojnë institucionet sistemit brenda javës do të sjellin raport të sakt për gjendjen financiare të çdo familje shqiptare. Dhe më pastaj, urgjentisht, çdo familje shqiptare që ka mungesë totale të ardhmëve të shtetit, më njëherë do të marrin ratën e parë të ndihmës sociale. Partia Demokratike Shqiptare aktivitetet e saj partijake sonte do t'i vazhdojnë në Likovë.